Mirë për mashkues të Euronews Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Ka zgjatur 3 orë mosbindja civile e opozitës, e nisur prej orës 17, deputetët e Partisë Demokratike dhe të Partisë së Lirisë të mbështetur dhe simpatizantët u vendosën në 6 rreth rrotullime kryesore të vendit. Prokuroria e posaçme sekuestron një apartament të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Apartamenti ishte blerë në Vlorë dhe nuk ishte deklaruar nga Beqaj. Ish-ministri ndodhet në burg që prej korrikut të vitit 2024, pasi akuzohet për korrupsion. Eurodeputeti Fredi Beleri ndodhet në Tiranë si pjesë një delegacioni të Parlamentit Evropian të Komisionit Ndërparlamentar të Stabilizim Asocimit. Beleri është sulmuar nga disa qytetarë me vezë dhe ujë. Pas incidentit ai deklaroi se urrëtia e Ramës duhet të marrë fund. Qeveria e Kosovës vendosë rritjen e pagave për sektorin publik. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se pagat do të rriten me nga 55 euro në muajin janar dhe 110 euro në muajin korrik. Kostoja vjetore e kësaj rritjeje shkon në 120 milion euro. Protesta e radhës së opozitës është shtrirë në 6 shtakse qendrore të rrugëve kombëtare të vendit, duke paralizuar për 3 orë qarkullimin e mjeteve. Tubimet kanë qenë paqësore, ndërsa kërkesa e Partisë Demokratike mbetet krijimi i qeverisë teknike. Opozita ka mbajtur protestën e radhës këtë të martë, këtë herë jo në qendër të Tiranës, por në 6 pika të ndryshme të vendit. Për 3 orë me radhë, duke nisur nga ora 17, drejtues dhe deputetë të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë të mbështetur nga qindra simpatizantë, kanë bajtur të bllokuar mbikalimin e kthesës së Kamzës, rreth rrotullimit e Shkozetit, Bradasheshit, Levanit, Rogozhinës dhe kryqëzimin e Milotit. Protestuesit nuk kishin pankarta këtë herë, por zemrat e tyre u shfaq me thirrje për mosbindje civile dhe qeveri teknike. Pak para mbylljes, protestat u shoqëruan me përplasje verbale dhe incidente mes policisë dhe protestuesve, por nuk shkaktuan lëndime, ndërsa në fund erdhi edhe mesazhi i Partisë Demokratike. Mosbindja civile ka filluar të jap frutet e veta. Qendresa, rezistenca jon do të vazhdojë. Mosbindja civile do të jetë ajo që do të sjellë zgjidhje Shqipërisë dhe shqiptarëve. Qeveria teknike është alternativa. Ndërko, partia Liris kishtë një arsye të shtuar për të protestuar pas arestimit të Ilir Metës, kura në sy dhe prania e deputetit Petrit Vasili, cili foli për her të parë pas një gjarjes. Ta njërës kanë bërë një krim, pak metra më tutje, sigurisht kanë hyrë një borsht math. Në disa prej rrugve, trafiku devijuan, ndërko në disa prej akseve të blokuara pati dhe përplasje verbale me skalimtarve të rastit dhe protestuesve. Në Elbasan, burimet konfirmojnë se janë shoqëruar 12 protestues. Deputetë të mazhorancës dhe opozitës kanë mbajtur qëndrimet e tyre lidhur me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ata kanë raportuar në një trujezë me deputetë të Parlamentit të Evropës. Opozita dhe mazhoranca janë ulur në trujezë në takimin e 18 të Komisionit të Parlamentit Evropian për asocim stabilizimin Bashkimi Evropian Shqipëri. Mbledhja është mbajtur në të njëjtën kohë kur disa prej rrugëve kombëtare të vendit ishin bllokuar nga protestat që kishte organizuar opozita. Përkushtimi i Shqipërisë ndaj vlerave demokratike dhe politike të Bashkimit Evropian është i palëkundur dhe ne do të vazhdojmë të nderojmë për afrimin ton me politikën dhe vlerën e jashtme të Bashkimit Evropian që në këtë moment janë të përputhura plotësisht. Partia Demokratike ka hedhur akuzat të rënda ndaj qeverisë duke përmendur disa tema të lidhura me drejtsinë, korrupsionin dhe mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Shqipëria, nderuar koleg Parlamentit Evropian, 3 vite qëndroi pas një antar gjykatës kushtetuese, sepse vettingu në drejtësi u konsiderua më i rëndësishëm se sa vetë dhënia e drejtësisë kushtetuese. Ish ministra jashtme, duke qenë antare e kabinetit qeveritar, bashkë me bashortin e saj, përfiton në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me kushtetutën, 10.000 metër katror tokë në Bregdet. Ky format diskutimi bëri bashkë edhe 10 deputetë të tjerë të Parlamentit Evropian, të cilët dëgjuan arritjet dhe problemet e vendit, si kundër dhënë sugjerimet për qasjen që Shqipëria duhet të ndjek në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian.
Eurodeputetët e Parlamentit Evropian ndodhen në Tiranë në kuadër të takimit të 18 të stabilizim asocimit. I pranishëm në këtë delegacion ishte edhe Fredi Beleri. Kryeministri Edi Rama shmangu takimin me eurodeputetin i cili u prit me protesta. Eurodeputetët e Parlamentit Evropian që ndodhen në Tiranë në kuadër të takimit të 18 të Komisionit Ndërparlamentar të Stabilizim Asocimit kanë zhvilluar takimet e para me politikën. Edhe pse do të zhvillohej në godinën e qeverisë, kryeministri Rama zgjodhi që të shkonte në hotelin ku delegacioni po qëndron për të zhvilluar takimin e planifikuar mes tyre, ku mungoi Fredi Beleri. Nga ky takim nuk u publikua asnjë fotografi. Eurodeputeti Thomas Whites ndau një prej komunikimeve me kreun e qeverisë shqiptare, i cili ju kishte thënë eurodeputetëve se po i vëzhgonte dhe e dinin çfarë po bënin. Ndalesa e dytë ishte në zyrën e delegacionit të Bashkimit Evropian, ku u pritën nga ambasadori Silvio Gonzato. Më pas ata u drejtuan godinës së kryesisë kuvendit, ku zgjodhën që rrugën ta përshkruani në këmbë. Mes eurodeputetëve u vure mungesa Fredi Belerit, i cili zgjodhi që të shkonte i vetëm në kryesinë e kuvendit, por u përball me një incident ku një qytetare priti me protest duke i kujtuar masakrën e peshkpis. Si ndihesh ti? Po ti je shehun atje, si ndihesh, a? Teksa ju drejtua derës së kuvendit, Beleri, edhe pse pati një interes të lartë mediatik, zgjodhi të mos fliste. Nuk kam gjë për të falë. Gjatë qëndrimit 2 orë në kuvend, delegacioni i Bashkimit Evropian u takua me 4 grupet parlamentare. Socialistët dhe Demokratët në takimet e ndara në rrjetet sociale konfirmuan angazhimin për të vijuar integrimin e Shqipërisë drejt familjes europiane. Në përfundim të takimeve në daljen nga kryesia e kuvendit, Fredi Beleri u përball sërish me një tjetër incident. Këtë radhë një qytetar hodhi në drejtim të tij vezë dhe kos. Për ardhjen në Shqipëri të Fredi Belerit, disa të rinj protestuan jashtë shtëpisë së Europës. Eurodeputetët do të qëndrojnë në Tiranë edhe të mërkurën dhe të njëjtën, ku do të zhvillojnë takime të tjera, mes tyre edhe me kryeparlamentaren Elisa Spiropali. Në një deklaratë pa kor pas sulmit në kryesinë e kuvendit, eurodeputeti grek Fredi Beleri tha se urrëtia e kryeministit Rama ndaj tij dhe minoritetit grek nuk mund të manifestohet më. Eurodeputeti Fredi Beleri ka reaguar pas sulmit që u bë gjatë vizitës së tij në kuvendin e Shqipërisë. Në një deklaratë disa orë pas incidentit, ai shpreh se urrëtia që Rama ka kultivuar ndaj tij dhe minoritetit grek në Shqipëri nuk mund të manifestohet më. Kam kaluar 16 muaj në një qeli shqiptare, këto sulme nuk mund të përkullin shpirtin tim. Shqipëria duhet të tregoj se çfarë do dhe se duhet të jetë në Europë. Kjo nuk mund të bëhet nëse nuk i shëron plagët e hapura në Republikën dhe shtetin e saj të së drejtës, por edhe nëse nuk respektohen të drejtat e pakicës sonë kombëtare. Beleri komentoi gjithashtu dhe rrugtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian duke theksuar se antarësimi do të jetë i vështirë nëse qeveria shqiptare nuk respekton të drejtat e minoritetit grek. Fatkesisht, Shqipëria që aderon sot në Bashkimin Evropian tregon një përgjumje ndaj një institucioni lider evropian në të cilin ajo dëshiron të bëhet antare, por edhe një përgjumje ndaj konventave ndërkombëtare që kanë nënshkruar për mbrojtjen e misioneve diplomatike. Kujtojmë se Fredi Beleri ndodhet në një vizitë zyrtare në Tiranë së bashku me disa eurodeputet në kuadër të takimit të 18 të Komisionit Ndërparlamentar të Stabilizim Asocimit. Me hyrje në fuqi të marrëveshjes së Stabilizim Asocimit, dialogu politik ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian zhvillohet në kuadër të Këshillit dhe strukturave të tjera të përbashkëta. Prokuroria e posaçme ka sekuestruar një apartament në Vlorë që dyshohet si pasuri e fshehur e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Kjo pasuri është regjistruar në emër të një miku të tij të ngushtë të ish-ministrit. SPA ka njoftuar sekuestrimin e një apartamenti në pronësitë të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Apartamenti ndodhet në zonën e Lungomares në Vlorë dhe dyshohet se është një pasuri e fshehur e ish-ministrit në emër të një miku të tij. Pas kontrollit të kryer në korrik të vitit 2024,
Hetuesit kanë zbuluar të dhëna që sugjerojnë se apartamenti bashkë me shpenzimet e investimit dhe mobilimit të tij nuk janë deklaruar sipas ligjit. Nga dokumentet rezulton se kontrata për apartamentin është lidhur në vitin 2016 mes ndërtuesve dhe personit me iniciale IF, i cili ka lidhje shoqërore me ish-ministrin e shëndetësisë. Ndërkohë, mobilimi dhe investimet për apartamentin u kryen nga Beqaj dhe bashkëshortja e tij deri në vitin 2019, të cilët shpenzuan mbi 5 milion lek. Sipas SPAK, në shkurt të vitit 2020, një kontratë qiraje u lidh formalisht nëpërmjet shtetasit IF dhe bashkëshortes së Beqajt, por të dhënat sugjerojnë se apartamenti është përdorur lirisht nga familja e Beqajt, e cila ka vepruar si pronare. Hetuesit dyshojnë se kjo marrëveshje është një manovër për fshehjen e pronësisë. Prokuroria e posaçme kërkoi vendosjen e masës së sigurimit pasuror sekuestro preventive për këtë pasuri. Apartamenti i sekuestruar ka një sipërfaqe prej 91 metra katror dhe veran 61 metra katror. I shumë kërkuari i drejtësisë Durim Bami u ka bërë thirrje autoriteteve të drejtësisë në Dubai që të vlerësojnë ndërgimin e tij në Shqipëri pasi mund t'i rrezikohet jeta. Më rrezikohet jeta. Kërkoj ta vlerësoni këtë çështje para se të merret një vendim për dërgimin tim në Shqipëri ose jo. Është ky qëndrimi që Durim Bami ka mbajtur përballë autoriteteve të Emiratit të Dubajit pas arrestimit të tij për herë të dytë në kuadër të një urdhri ndërkombëtar arresti, lëshuar nga drejtësia shqiptare. Bami i kundërshton ardhjen e tij në Shqipëri në çfarëdo forme, me pretendimin se i rrezikohet jeta, por bie në sy se deklarimet janë dhënë mbi bazën e informacioneve apo DNI që ka ai personalisht, por duke përdorur si argument të dhënat e publikuara në media, duke shmangur kështu marrjen përsipër të pasjes DNI në rrugë të tjera, çfarë do t'i bënin me vlerë për hetimet deklarimet e tij. Bami akuzohet se ishte paguar për eliminimin e ish-deputetit socialist Arben Ndoka, një tjetër person kyn në kërkim në kuadër të dosjes revanshi, ku zbuluar roli i tij në një sër ngjarjesh kriminale apo tentativë vrasjesh për motive hakmarrje. Të dhëna këto që u zbuluan nga bisedat e zhvilluara përmes grupeve kriminale në aplikacionin Sky. Një tentativë për atentat me shpërthim të telekomanduar nuk ka shkuar sipas parashikimeve në Elbasan, ku autori i vendosjes së tritolit ka humbur vetë jetën. Ngjarja është regjistruar gjatë natës në lagjen Shënkoll, ku viktima është identifikuar si Kristi Blukja dhe objektivi si Renato Çepa. Një ngjarje rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në lagjen Shënkoll në qytetin e Elbasanit. Një 24 vjeçari, identifikuar si Kristi Balukja, teksa tentonte të vendoste lëndën eksploziv në automjetin tip Volkswagen në pronësi të një shtetasi 40 vjeçari, identifikuar si Renato Çepa, për shkak të plasjes së lëndëve eksplozive në dorë ka mbetur i vrarë. 24 vjeçari dyshohet fillimisht se është pjesë e një grupi kriminal, ndërkohë që policia bën me dije se ngjarja ka ndodhur për shkak të një konflikti fizik të ndodhur një vit më parë. Policia ka ngritur një grup të posaçëm për të hetuar dhe për të zbardhur të plot ngjarjen. Ka qenë ora 4:10 minuta e mëngjesit kur 24 vjeçari ka tentuar të vendosë lëndën eksplozive në pjesën e përparme të makinës së Hasmit të tij, por një gabim në vendosje i ka kushtuar shtrenjtë dhe sasia e tritolit ka shpërthyer për të shkaktuar plagë të cilat më pas i sollën vdekjen. Objektivi i atentatit dyshohet se është një person me precedent të mëparshëm penal në Elbasan, i njohur edhe si pjesë e grupit të Emiliano Ramazanit, të ekzekutuar pak vite më parë poshtë pallatit ku ai banonte. Hetuesit kanë mbledhur prova në vend ngjarje dhe po vijojnë punën për dokumentimin e plotë të dosjes, ndërkohë që pista e eliminimit me porosi vijon të jetë hapur. Të mërkurën pensionistët do të dalin sërish në protest para kryeministrisë, të indignuar për indeksimin e pensioneve 4.1%, ata shprehen se protestat do të vijojnë deri në plotësimin e kërkesave të tyre bazë. Pensionistët do të dalin të mërkurën sërish në protest në orën 10, të mbledhur këtë të martë para kryeministrisë. Qytetarë në mbështetje të pensionistëve si dhe një grup përfaqësuesi tyre kanë bërë thirrje që të gjithë të bashkohen kësaj kauze. I bëjmë thirrje çdo pensionisti dhe qytetari që të bashkohet me protestën e nesërme ditën e mërkurë në orën 10. Pensionistët shqiptar janë më të varfrit në Evropë. Nuk kemi kujdesin e durë shëndetësor dhe na mungojnë shumë të drejta të tjera. Ndaj kërkojmë me vendosmëri qeverisë që të plotësoj kërkesat tona bazike. Që nesër, të pa përjashtim, gjithë pensionistët në orën 10 për para kryeministrisë për
pensione dinitoze. Në mbështetje të pensionistëve janë dhe aktivistë të lëvizjes bash, të cilët kërkuan që qeveria të marrë në shqyrtim miratimin e ligjit për minimumin jetik. Ne mendojmë se pensionistët duhet ta marrin pas kontributin që kanë dhënë për ndërtimin e këtij vendi. Ata madje kanë sakrifikuar edhe shëndetin e tyre. I bëjmë thirrje dhe gjithë qytetarëve, të gjitha atyre të cilët kanë dalë në pension. Është koha të veprojnë dhe të kërkojnë drejtat e mohuara. Nga ana tjetër, dhish minatorët kërkojnë statusin e minatorit dhe rritjen e pensioneve. Kërkojmë statusin e minatorit me gulm dhe minimumin jetik, sepse politika 34 vjeçare në Shqipëri i ka vënë kazmën gjithë pasurisë tonë shtetërore dhe i kanë kthyrë në prona private që të mblidhet klasa politike, t'i thrasi mendjes, t'ju kërkojnë këtyre uzurbatorve, t'ju kërkojnë të drejtat tona. Indeksimi me 4.1% i pensioneve nga ana e qeverisë ka indignuar pensionistët. Ata shprehen se do i vazhdojnë protestat derisa të plotësohen kërkesat e tyre bazike. Qeveria e Kosovës ka njoftuar se do të rrisë pagat për punëtorit e sektorit publik në Kosovë nga janari i vitit 2025. Pjesa e parë e rritjes së pagave do të bëhet nga janari dhe pjesa e dytë e rritjes nga korriku i vitit 2025. Nga 1 janari i vitit ardhshëm, sektori publik në Kosovë do të ketë rritje pagash, 55 euro më shumë nga janari i vitit që vjen dhe 55 euro të tjera plus nga korriku i vitit 2025. Këtë lajmë e dha vetë të martën kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Shprehur me vlerë monetare, i bie që gjithë punësuarit në sektorin publik, pagat për ta do të rriten për 55 euro duke filluar nga janari, dhe për 110 euro nga muaji korrik i vitit të ardhshëm 2025. Ai tha se u vendos kjo formulë në mënyrë që të përfitojnë ata që kanë paga më të vogla dhe që rritja të bëhet në mënyrë të barabartë për të gjithë. Për mësuesin, policin, ushtarin, infermierin, zjarfiksin, rritja në përqindje do të jetë rreth 18-20%, kurse për pozitat më të larta, rritja në përqindje do të jetë 6-7%. Detaje rreth këtij vendimi dha ministri i Financave Hekuran Murati, i cili po ashtu premtimet e disa opozitarëve për rritje pagash i konsideroi jo reale dhe jo ligjore. Kësaj edhe po e ruajmë qëndrueshmërinë fiskale, por edhe po sigurohemi që ata, pra që janë kontribusit më të mëdhej për mbajtjen dhe funksionalizimin dhe funksionimin e vazhdueshëm të administratës publike, të shërbimeve publike, mësuesit, zjarfiksit, policët, ushtarët, administrata publike, pra profesionistët që punojnë këtu, të përfitojnë më së shumti nga kjo rritje. Këti vendimi ju përgjigj me njëherë kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, i cili përsëriti premtimin e tij, duke shkruar se në javën e parë të qeverisjes së tij, koeficienti i pagave në sektorin civil, që tani është 110 euro, do të bëhet 150 euro. Mbi 90 persona kanë mbetur të vrarë mëngjesin e së martës në Gaza, si pasojë bombardimit të radhës izraelit që ka rafshuar një godinë që strehonte mbi 200 civil. Pavarësisht se në javët e fundit vëmendja në lidhjen e mesme është vendosur tek Libani dhe Irani, Izraeli ka vazhduar operacionet në territorin e vogël bregdetar. Mbi 90 persona janë vrarë dhe zhdukur në Gaza si pasojë një sulmi masiv izraelit në pjesën veriore të enklavës palestineze, mëngjesin e së martës. Sulmet ajrore goditën një godin peskaqe të banuar në zonën Beit Lahia, ku janë strehuar palestinezë të zhvendosur. Autoritetet shëndetësore lokale thanë se mes viktimave janë 25 fëmijë, ndërsa shtuan se ndërtesa e sulmuar strehon të rreth 200 persona. Doktor Hosam Abu Safia, drejtori një spitali në afërsi të vendit të ngjarjes, deklaroi se kompleksi u mbush nga të plagosurit. Bëhet fjalë për të njëjtin spital që forcat izraelite e bastisën në fundjavë, duke arrestuar 10 punonjës. Ndërsa në javët e fundit vëmendja në lindjen e mesme është vendosur tek Libani dhe Irani, Izraeli ka vazhduar operacionet në veri të Gazës përmes sulmeve ajrore. Ushtria izraelite ka goditur vazhdimisht strehat e personave të zhvendosur në muajt e fundit, duke thënë se ka kryer sulme me precizion të lartë që kanë vënë në shënjestër militantët e Hamasit. Operacioni më i madh izraelit në veri të Gazës u fokusua në kampin e refugjatëve Jabalia, ku disa qindra persona kanë humbur jetën dhe 10 mijëra të tjerë braktisin shtëpit, duke shkaktuar një tjetër eksod masiv kur është bërë pak më shumë se një vit
nga fillimi i luftës në territorin e vogël bregdetar. Me sulmet e fundit, bilanci i viktimave në Gaza ka kaluar sipas autoriteteve të Hamasit kuotën e 43.000 të vdekurve dhe 100.000 të plagosurve. Ndikimi i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara do të jetë padyshim i gjerë, por mbi të gjitha prej tyre do të varet edhe fati i Evropës dhe Ukrainës së përfshirë nga lufta. Rezultati i zgjedhjeve presidenciale amerikane do të ketë një ndikim të fortë te lufta në Ukrainë dhe siguria e Bashkimit Evropian. Dërsa Donald Trump deklaron se është në gjendje të negociojë një marrëveshje paqeje mes Kievit dhe Moskës brenda 24 orëve. Kthimi i tij në shtëpinë e bardhë dhe retorika izolacioniste sugjerojnë se europianëve do të duhet të marrin mbi shpatulla peshën e mbështetjes për Ukrainën. Nëse Trump fiton zgjedhjet, ai mund t'i thotë Ukrainës, kjo ishte ndime jonë e fundit, dhe kjo do të krijonte një problem të madh, pasi Evropa nuk është gati të marrë përsi për peshën e konfliktit, dhe kjo do të thotë se brenda 3, 4 apo 6 muajsh, Ukraina mund të gjejë veten pa ndihmë të mjaftueshme për të vijuar luftën. Zëvendës presidentja e Shteteve të Bashkuara nga ana tjetër shprehu mbështetjen e saj për Ukrainën, por edhe nëse ajo fiton, europianëve do të duhet sërish të forcojnë kapacitetet e tyre mbrojtëse. Besoj se edhe nëse Harris i fiton zgjedhjet, ajo do të thotë aliatëve evropian se ky është problemi juaj dhe juve duhet të bartni barrin e mbështetjes ushtarake për Ukrainën. Por besoj se Harris do të ne jap kohë, ajo do ta bëjë këtë gradualisht. Cili do të jetë rezultati i zgjedhjeve amerikane, Bashkimi Evropian duhet ta vijojë mbështetjen për Kievin, por bllokut 27 antarësh do t'i duhet të rishikojë prioritetet dhe strategjinë e tij. Çështja është se cila do të jetë strategjia jonë. Këshilli Evropian deklaroi së fundmi se do ta mbështesë Ukrainën për sa kohë të ketë nevojë, qoftë deri në shërimin e gjithë territorit të saj. Por a e besojnë këtë liderët tanë ushtarak dhe politik? Nëse po, ata duhet të japin më shumë armatime. Por aktualisht këtë nuk e beson askush. Ata duhet të shqyrtojnë se cili është opcioni i dytë më i mirë ose alternativa e fundit më e keqe, por që të jetë fleksibël. Zgjedhjet amerikane janë një këmban alarmi për BE-n. Europianët duhet të përgatiten të përgjigjen ndryshimeve të rendit botror, dhe përpara këtij realiteti të ri gjeopolitik, 27 vendeve do të duhet të mbështeten më shumë tek vetvetja. Ndërkohë, Shadow Euridika thotë ka fituesja e çmimit Nobel u shfaq për herë të parë për publikun shqiptar më 28 tetor, shfaqje e cila në thelb tregon lirinë e gruas erdhi përmes dialogut dhe monologut. Shadow Euridika thot, nga fitusja e çmimit Nobel Elfra Genelek, u shfaq për publikun shqiptar më 28 tetor në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahi Vogli, në kuadër të javës kulturore austriake. Shfaqja e cila në thelb tregon lirinë e gruas, erdhi përmes dialogut dhe monologut të aktoreve Adriana Tolka, Albana Kocaj, Lobenca Bezare dhe nën regjinë regjizores austriake Sabina Mitterecker. Revolte e brendshme që shkon në dimensionet e lirisë është e veçantë e kësaj vepre e cila vjen për herë të parë në Shqipëri. Loja e aktoreve dhe regjizores janë në funksion të veprës ku identiteti lashtë grek i ndërthurur me modernen bëhet për të futur spektatorin në ndjesinë që personazhet japin. Orfeu dhe Euridika janë mëshirimi të dashuruarve. Kur Euridika vdes para kohe pasi piskohet nga një gjarpër, Orfeu futet në botën e nëndeshme për ta rikthyer në jetë, duke magjepsur Hadesin me muzikën e tij. Miti lashtë grek dhe realiteti modern femror janë të ndërthurara ngushtë në tekstin e Elfra Genelek, që na flet nga perspektiva e një zërit të papritur. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Ernews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.